Besa ka qenë e trajtuar keq. Besën e kam përnuar. Kam bërë edhe video. Po. I dërgoni në për familjar. Ndërkohë që ky personi që ka qenë mbesa ime, sot që unë zotja dias për drejtësinë. Po s'mori masa tani edhe shteti, i bie tani të marrin masa vetë familjarët. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mjafton të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim unë do hap dritaren për një xhaxha i cili do denoncoj të dashurin e mbesës. Pasi mbesa e tij u largua nga i dashuri pas një viti bashkëjetesë, sepse e shfrytëzonte dhe e ka bërë dhe përdoruese të lëndëve narkotike. Po largimi i saj në drejtim të paditur për 5 ditë vuri në alarm gjithë familjen dhe policinë e zonës ku 17 vjeçarja i jetonte. Ajo u gjet pas 5 ditëve në një gjendje shumë të rënduar psikologjike dhe mbi 17 vjeçaren ishte abuzuar seksualisht. Por çfarë ka ndodhur në të gjithë këtë histori që është goxha e rëndë, do të jetë xhaxhai i saj, i cili ditën e sotme kërkon të denoncojë, të përmendi emra dhe të bëjë thirrje për policinë të marrë masa. Kështu që hap dritaren dhe ftoj Sajmirin. Sajmir, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Pasan. Jetoni në Elbasan? Po. Okej. Në zonat e Elbasanit. E qartë. I dashur Sajmir, sot imazhi juaj është i mbuluar me kërkesën tuaj, sepse ju keni një denoncim për të bërë dhe kjo lidhet me mbesën tuaj 17 vjeçare. Po. Është e vërtetë. Mund të më tregosh çfarë ka ndodhur me mbesën tënde, që je kaq i irrituar dhe kaq i mërzitur? Po. Po, jam shumë keq, me thënë drejtën, edhe çështje psikologjike e çdo gjë, si nga ana ime, si nga ana familjare. Mbesa ime jetonte faktikisht me një person, me këtë Regino Ruçi, nga Elbasani. Bashkëjetonte, nuk e di shumë mirë se sa kohë po jetonte, sa muaj, a një vit, a dy vjet, diçka tjetër. Edhe ka ndodhur, nuk e di se çka ka ndodhur mes tyre. Edhe mbesa është larguar, ka qenë për prej 5 ditëve, ka qenë e humbur, e kemi deklaruar edhe në policinë e Greqisë. Oh. Që është e humbur, nuk e di se ku ishte. Ndërkohë që ky personi që ka qenë mbesa ime, e dinte me siguri, po bënte sikur nuk dinte se ku ishte. Edhe ndërkohë e ka gjetur policia mas 5 ditësh. Ku e ka gjetur mbesën? E ka gjetur diku në një zonë të Katerinës në Selanik. Në Greqi, pra. Ndërkohë që në Greqi, po. Sajmir, do të bëj dhe pyetje për ta kuptuar më qartë historinë. Pra ju po më tregoni që mbesa juaj ka pasur një bashkëjetesë, le të themi. Po, një bashkëjetesë, po. Dhe është larguar nga bashkëjetuesi i saj dhe ka qenë e zhdukur 5 ditë për familjarët. Ka qenë për 5 ditësh ka qenë e humbur. Ka qenë ndërkohë që ka qenë bashkëshort, nuk e di si mund ta quaj të dashurin e vet. Ka qenë bashkë atë ditë, ndërkohë kishin dalë për kafe, edhe është çuar mbesa për të blerë diçka, nga ai moment nuk është gjendur më. Për 5 ditësh. Edhe ky bënte sikur nuk e dinte. Nuk e di se çfarë shokësh ishte, edhe nuk e di. Mbesa ka qenë e trajtuar keq, mbesën e kam përdhunuar, sa tipash, edhe i kam bërë dhe video. Po dale se ngjarja që nga shumë e rëndë. Sajmir, ngjarja që nga shumë e rëndë, nga çfarë ju më komunikuat mbrëmjen e djeshme. Vajzën e kanë përdhunuar? E kanë përdhunuar, po. Wow. I kam bërë dhe video. Kam bërë dhe video, po. Po kur ka ndodhur kjo ngjarje? Para sa kohësh? Ka rreth një 2 javë, 3 javë maksimumi. Brenda muajit nëntor. Përpara 2 javëve është abuzuar dhe kush ka qenë personi që ka abuzuar mbi mbesën? Nuk e di me siguri, po janë ca tipa, akoma nuk e kam marrë vesh akoma se kush janë. Kurse ky djali që ka bashkëtuar mbesa ime, ky di shumë mirë me fjalë, çdo njeri di se kush e ka bërë, se ky ka edhe video dhe fotografi, edhe na ka qenë për telefona, na merr, na çon fotografi edhe familjarëve të mi, shoqërisë. I çon në video, fotografi, ja ju s'bëni asnjë gjë, e keni lënë gocën kështu, kupton? Edhe tallet me fjalë. Vika shumë keq, ë, kemi të bëjmë me një 17 vjeçare që ende nuk ka mbushur 18 vjeç dhe përpara dy jave ajo që ka abuzuar seksualisht nga persona të panjohur në Greqi. I dashur Sajmir, unë dua të të pyes, aq sa mundesh ti të dish dhe aq sa mbesa të ka rrëfyer. Mbesa juaj, para sa kohësh e ka njohur të dashurin e saj, para sa kohësh? Diçka e tillë nuk e di me siguri, se s'kam pasur rreth një viti. Pra, ajo ka qenë vetëm 16 vjeç kur u njoh me të dashurin e saj. Po. Ata janë njohur në Greqi? Në Greqi, në Greqi. Në Selanik. Janë njohur. Janë në Selanik, po. Janë njohur nga dikush tjetër, si ta them me shkresë nga një person tjetër që është futur si tip live me këtë njiften nga dy krahët, me fjalë, edhe nga mbesa, edhe nga njeriu tjetër, me fjalë. Por mbesa juaj në Selanik me kë jetonte? E shkonte, jetonte me familjarët e djalit, edhe me djalin. Jo, por shkonte, vinte, prapë se edhe vllai, kam vllain në veri të Selanikut. Po. Edhe është me familje atje. Pra, mbesa ka jetuar Edhe shkonte një po. Mbesa ka jetuar me me babain, me nënën, me familjen e saj në në zonë po. afër Selanikut. Po. Dhe në 2024 Me babain, me nënën, me vllain. Po, dhe në 2024 u njoh me këtë person po nga Elbasani. Po nga Elbasani, po. Ata e nisën bashkëjetesën, le të themi, po në 2024-ën, sa bashkëjetuan, sa qëndruan bashkë? Besoj se rreth një vit. Por, përgjatë këtij një viti, çfarë kishte komunikuar mbesa me, me nënën, me babain, çfarë kishte treguar? Më ka treguar mbesa që merrte gjëra kështu narkotike edhe nuk e di merrte lekë nga shtëpia, vente takonte njerëz, i kanë dhënë dhe mbesës time drogë. E kanë nuk e di shumë gjëra, shumë gjëra, nuk e marr me mend, nuk e di. Pra, personi që njohu mbesa juaj ka qenë një përdorues i lëndëve narkotike dhe dashur pa dashur dhe mbesa juaj u bë përdoruese. Po. U bë përdoruese, po. Po. Por vllai juaj, se ju e keni vajzën e e vllait, vllai juaj, a e njihte familjen e Rexhino Ruçit? Po, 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 e njihte, shumë mirë. Por ata çfarë kanë treguar për vajzën në fjalë? Se ajo vajti të jetonte me ata? Kanë si të gjithë njerëzit që lidhen, a kupton, kanë qenë në fillim fare kanë qenë në rregull. Ndërkohë, në kohët e fundit, edhe se vllai nuk i ka pasur shumë mundësitë me shkuar, me takuar shpesh me vajzën, vetëm kur e kishte që vinte në shtëpi, po vajza dhe nuk i thoshte gjë nga frika, shumë gjëra, babait vet. Por është dhunuar nga partneri i saj mbesa? Këtë me siguri nuk e nuk e di, nuk e di, me thënë të drejtën. Nuk e di dhe është dhunuar apo jo. Po di që i ka dhënë i ka dhënë drogë me zor, me zor. Se mbesa ime nuk është përdoruese, as nuk e njeh fare se çfarë janë drogërat e gjërat. Por përgjatë këtij një viti, erdhi një moment që ajo vendosi të shkëputesh nga partneri i saj. Po. Dhe kjo ndodhi nëntorin e këtij viti. Po, në nëntor. Mund të më tregoni si humbët ju kontaktet me mbesën dhe si arritët ta gjenit? Atëherë, kisha folur me me kunatën, edhe më më merr telefon, më thotë që kështu kështu ka humbur, e kanë rrëmbyer vajzën. Por ajo ishte me partnerin. Ajo po, ishte me partnerin. Mos ja vllait. Po. Edhe interesohem unë kush e ka rrëmbyer, kush andej këtej, më thotë nuk e di se ça është ngatërruar i dashuri i saj, edhe nuk e di ça shoqërie ka, edhe e kanë marrur ata, njerëzit atyre, shokët atyre. Se nuk e di se edhe ky, se unë personalisht nuk e njoh këtë djalin që bashkëjeton me mbesa, edhe nuk e di se ça tipi ishte, e kupton. Nuk, nuk, edhe nuk jam interesuar shumë, sepse kisha vllain e dinte vetë si familjar që është. A kupton? E qartë, e kuptoj, sa Por nuk e di më ça ish ngatërruar djali në fjalë. I dashur Saimir, por momentin që vajza humbi, pra mbesa u largua, besoj që vëllai juaj menjëherë ka kontaktuar të dashurin e vajzës, Rexhinon. Ai Po, çfarë i ka treguar? po. Domethënë, si i kishte Atëherë, ka ikur kontaktuar vajza? njerëzit e tyre, familjarët e tyre, Po. edhe në faktikisht e familjarët e djalit ka kontaktuar me gjithë djali, kanë kontaktuar vëllain tim. Edhe i kanë thënë që ka humbur vajza jote. Ai është interesuar vllai, ka vajtur në polici, ka bërë edhe denoncim, edhe ka dalë ke edhe ke njerëzit e humbur këtu në Greqi, Fos pra i Fortune. ditë sa ishte. Edhe njerëzit e djalit thoshin, flisin telefon me vllajin, me nusën e vllajit që e kanë marrë ca harixhinj, ca dorezez, kupton diçka e tillë. E marrin telefon edhe kërcënojnë, i thoshin vajzës që hajde dil këtu, dil atje, ke numrin e telefonit vajzës. Se telefonin e vajzës e kishin vetë këto familjarët e djalit, edhe djali. Por vetë djali çfarë ka deklaruar? Ka qenë në praninë e saj kur ajo ka ikur, e kanë rrëmbyer, sepse ata e deklaruan që e rrëmbyen, por pan gjë këta njerëz apo thjesht dyshime? Po, thoshin që nuk pam asgjë se nga iku, ishim ul me një kafe, doli për të blerë diçka vajza dhe që në atë moment vajza nuk u kthyer më fare. Këtë na tregoi djali. Edhe pastaj merrte telefonata nga të ndryshëm njerëz që i thoshin që hajde dil këtu, i thoshin ke telefonin vajzës, dil këtu, dil atje, të vit marrë, diçka të tillë, po gjërash ndodhshin. Pra, Ndërkohë le që të nuk themi tregoshin asnjë gjë, as familjarët nuk tregoshin asnjë gjë se kush ishin këto persona, edhe ndërkohë që i dishin se kush ishin. Por pse e dyshon ti që largimi i mbesës tënde, humbja e saj për 5 ditë, Rexhino, partneri i saj, ka qenë i informuar? E dyshoj, jo se dyshoj, po është me siguri sepse në ndërkohë që djali ka video, tillash videosh, fotografi, gjëra, nga kush i ka marrë, nga këto persona që janë bërë, nga shokët e vet. Nga shokët e vet. Pra, njerëz që njeh. Ti dyshon që mbesën tuaj e morën shokët e partnerit të saj, të dashurit të saj? Shokët, shokët. Po. Shokët. Me shokët që është ngatruar ky për punë droge, nuk e di diçka të tillë, për punë se kishte edhe borxhe që merrte drogë, pinte drogë. Diçka kështu ka qenë historia. Është e frikshme, është e tmerrshme realisht nëse vërtet është historia kështu që ai ka mbetur peng personave për para për shkak të përdorimit të lëndëve narkotike dhe ka dorëzuar mbesën tuaj, është të vësh duart në kokë, sinqerisht, flasim për një 17 vjeçare, që ende nuk ka mbushur 18 vjeç Saimir. Por menjëherë familjarët denoncuan në polici, pas kanë shkuar tek emisioni Denoncuan në polici, po, kanë shkuar në Shqipëri, ke vendlindja ku janë me fjalë vajzës. Edhe ka vajt me bë denoncim, i kanë thënë në polici që ne nuk na takon të bëjmë denoncim këtu ja, të bëjmë në Greqi. Po në Greqi e kemi bërë, i kishte thënë. Po këtu në Shqipëri pse mos e bëjmë, ajo është shqiptar. E që- Nesër pas nesër ai do jetë në Shqipëri, prapë. Është habitshme që mos bëhet edhe denoncim në Shqipëri. Marrin masat. Por nuk e di, nuk e leju me bërë denoncim. Nuk arriti do të bënte denoncim në zonën e Elbasanit, Nuk ku është arriti. vendlindja juaj. Po. I dashur Saimir, një javë kërkime dhe si u arrit të gjendej mbesa juaj, kush e gjeti? E gjeti policia, policia greke. Konkretisht ku? Sa larg Selanikut? Rreth një 20 minuta, gjysore dhe Selanikut. Por si e gjeti? Kishte qenë me, ndërkohë që kisha bërë ca telefonata me ca njerëz që një fsha, me ca shok, edhe me sa duket i ka vajtur fjala në vesh njerëzve, edhe e kanë lëshuar vajzën. E kanë lënë diku ke stacion autobusi, stacion treni, diçka e tillë, nuk e di se ku kishte gjetur policia. Edhe që në atë moment e mori policia, e mori në pyetje çdo gjë. Edhe në atë moment pastaj e dërguan për shtëpi, e morën familjar, çon në shtëpi. Policia e gjeti në rrugë, po më tregon. Po. Në rrugë, në rrugë. Dhe ju gjithnjë dyshoni se personat që e kishin rrëmbyer dhe e shfrytëzonin mbesën tuaj u trembën kur u bë mediatik rasti në Greqi dhe kur policia nisi kërkimet, ata e lanë të lirë. Po, po, po. Por ndërkohë që doli nëpër televizione, nëpër rrjete sociale që kërkohesh, ndërkohë në ato momente mbrapa një dite, dy ditësh e kanë e kanë lënë mbesën. Në momentin që mbesa ka ardhur në shtëpi, çfarë ka treguar? E, ka treguar që e kanë përdhunuar njerëz që nuk i njihshin, nuk i njihte fare se kush ishin, u merrshin me drogë, i kishin nxjerrur me shitur drogë rrugëve. Për këta kanë qenë shumë persona. Shumë persona kanë qenë. Shumë Edhe në në dijeni ka qenë dhe djali në dijeni. Kanë qenë shumë persona. Sepse djali ka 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 pas komunikime me njerëzit që ka qenë mbesa, që kanë rrëmbyer, nuk e di çfarë është bërë. Edhe sepse i kanë dërguar shumë fotografi, shumë video, ndërkohë që abuzoshin mbesën time. Por si tani Edhe fillon Saimir, se është shumë e rëndë, Saimir është shumë e rëndë. Ju dispononi video kur persona të rritur abuzojnë mbi mbesën tuaj? Po, po, po. Kam video se m'i kanë dërguar, edhe mua i kanë dërguar familjarëve të mi, i kanë dërguar njerëzve, shokëve, shoqërisë, shumë, shumë njerëzve. Ka hapur dhe adresa me adresa fake, duke shfrytëzuar fotografitë, duke shkruajtur budalliqe të kota, budalliqe ma të këqija që mund ndodhin. Shumë gjëra. Por mbesa Duke na kërcënuar prapë. Mbesa nuk arrin dot t'i identifikojë këta persona? Mbesa për momentin është në Shqipëri dhe është shumë e, si ta them, e trullosur nga mendja. Edhe unë si xhaxha për shembull nuk mund t'i flas dhe shumë gjëra, sepse është femër normal. Edhe ça të dhënash ka marrë, ka marrë nga familjarët e tyre që më kanë treguar. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur vetëm përpara dy javëve. Po, po, para dy javësh. I dashur Saimir, unë e kuptoj që mbesa juaj nga gjendja psikologjike mund të jetë shumë e rënduar për të gjithë atë që i ka ndodhur. Është e kuptueshme, e theksoj, është vetëm 17 vjeç, është ende fëmijë, e parritur dhe me atë që ka kaluar është goxha e rëndë dhe ajo që ju këshilloj është që ajo të trajtohet me një psikolog është shumë e rëndësishme për këtë situatë në të cilën ndodhet. Pra, vëllai juaj të t'ia bërë mundësinë, t'i japi mundësinë aty në Elbasan me një psikolog, sepse ajo e ka të nevojshme. Por, mbesa e ka treguar momentin si është shkëputur nga, nga i dashuri i saj. E ka treguar? Besoj se e ka treguar, e ka treguar, se edhe unë po bëj pak kohë, pak ditë pa folur, që ndërkohë që është në Shqipëri dhe nuk kam pas komunikim, Edhe unë se kam pas dhe unë ca problemet e mia dhe nuk kam qenë në dijeni mi fjalë që të marr shumë dhënash. Ju keni kontakte me mbesën, flisni me mbesën tuaj? Po, po, flas. Çfarë të ka thënë, si është gjendja e saj, momentalisht që ne flasim të dy? Unë flas me mbesën, ajo është shumë e hutuar, ça i flas, ai thotë po, mirë, nuk ka ndonjë ndryshim, kupton, nuk që të ketë stabilitet siç ka qenë përpara, është shumë e e hutuar, shumë e tronditur. Por shumë e tronditur. Për partnerin e saj Rexhino Ruçi çfarë tregon? Ky që nuk e ka trajtuar mirë, me çante andej, me çante këtej, nëpër nuk e di, ikshin nga shtëpia vonë natën ikshin bashkë. Shumë gjëra, shumë gjëra taksi. Por vëllai juaj Saimir, çfarë ju ka treguar? Se besoj babai është ai që le të themi ka bërë kërkimet dhe ka mësuar gjithçka mbi vajzën dhe ndoshta së bashku me gruan e tij, pra me kunatën tuaj Saimir kanë folur me mbesën dhe ajo mund t'ia ketë shpjeguar situatën. Ë Ajo u largua nga Rexhino dhe u rrëmbye vërtet nga këta persona apo ishte vetë partneri që e nxori le të themi në pritë që këta persona ta merrnin? Në ato kohë që kishin dalur bashkë, nuk e di se kush e priste, kush e mori me zor në makinë atë ditë. Edhe. Nga hiçi asnjë gjë, domethënë që ishin, ndërkohë që ishin bashkë edhe dava 5 minutash, që iku diku me ble diçka, ishte e palogjikshme, kupton? Nuk ka mundësi që të humi mes syve gjithë ato njerëz ku ishin ke kafja, ato kamera që ishin. Edhe nuk besoj që të jetë është diçka që është ka vënë dorë dikush, kupton, që e ka nxjerr. Se nuk ka mundësi ndryshe, nuk shpjegohet ndryshe, edhe djali mos të interesohet se ku është, ku se është, nga iku, nga siku, i bi çik si kështu ja, pa logjikshme. Djali është në ato, si ta them, se nuk është dhe djali është i vogël, djali është burrë 28 vjeç, nuk është i vogël. Që mos kuptoj, mos bëj diçka për shembull për partnerën e vet. A kupton? Por ato Do të thotë që edhe ky ka gisht me këtë, ka dorë me këtë gjë. Për hallet e veta. Por ato video dhe foto të mbesës, juve kush jua dërgoi, i dashuri i saj apo persona të I panjohur? dashur, i dashur, i dashur na dërgon gjithmonë. Por si ua dërgoi? Që pa persona të panjohur nuk dërgon. Por do? Si ua dërgoi? Do më thënë pasi ishte ndarë me mbesën tuaj ua nisi? Po. Masi mor vesh që mbesa ka ikur në Shqipëri, edhe pastaj ka filluar dërgoj familjarëve të mi, njerëzve xhaxhallarëve të mbesës, video, nudo, fotografi, edhe presiona për telefona, janë çdo gjë janë me fakte, janë me fakte. Rrjetet sociale ka hapur shumë, ndërkohë Facebook, Instagram, TikTok, duke shfrytëzuar fotografi, duke sharna për fotografi, për mbesën, për familjar, për njerëz të tjerë. Por pse videot dhe fotot janë bërë publike? Janë bërë publike, po. Janë bërë publike. Dhe i ka bërë i dashuri i saj? I dashuri i saj, po. Por për çfarë i ka bërë ai këto gjëra? Nuk e di, as vetë nuk e di për çfarë arsye i ka bërë. Nuk e di. Nuk e di. Pas gjithë kësaj Ndërkohë që i kanë folur edhe familjar, i kanë thënë fshi këto që janë këto gjëra që po bën, do të çojmë polici. A ju si jeni interzi, thot ju si interesoni fare, i merr këtë me dhe llafe ma të këqija, kupton? Janë çdo gjë me fakte, janë me fakte nga vetë personi. Por Nga vetë personi. Pse hakmerret ai tashmë me mbesën tuaj, se këtë s'po kuptoj. Nuk e di për çfarë është arsyeja, nuk e di. Nuk e di. Nuk e di çfarë është arsyeja, për çfarë hakmerret. Pas As vetë nuk e kam kuptuar akoma. As vetë nuk e kam kuptuar për çfarë hakmerret. Ndërkohë që e mbesa iku, e la, nga kjo gjë, nuk e di. Pra ka qenë mbesa ajo le të themi që u largua pas gjithë kësaj ngjarje që i ndodhi. Pas ndodhi gjithë kjo ngjarja, ka ikur mbesa, e ka marrë. Ndërkohë në momentin që është gjetur nga policia greke, në atë kohë është këputur fare me familjarët e tyre dhe me atë që bashkëjetonte, djali në fjalë. Djali në fjalë që bashkëjetonte e ka kërkuar që të rikthehet? Nuk e ka kërkuar me thënë drejt, nuk e di, ja kërkon se kërkon, po nuk e di për çfarë i bën këto gjëra, për çfarë arsye, ndërkohë që ka që ka ikur, i ka ardhur inat, pse iku, edhe bën këto gjëra. Diçka është tani. Se nuk e se nuk sqarohesh dot, as me familjarët e tyre nuk sqarohesh dot, as me tëmën, as me vetë person nuk sqarohesh dot, sepse kanë një gojë të keqe, që nuk sqarohesh dot si njerëz. Nuk sqarohesh dot. Dhe këtu desha të ndalesh asaj mirë, sepse ky djali 28 vjeçar që ju po e denonconi që jo vetëm e ka shfrytëzuar mbesën tuaj, por edhe sot vazhdon ta kërcënojë dhe pse ata janë ndarë, ky ka një nënë dhe një baba, ata prindër. Çfarë përgjigje i kanë dhënë vllait tënd për vajzën? Ba, ata prindër që ka nuk e di, unë s'kam parë në jetën time tillë prindër, mbështesin djalin në çdo lloj gjë, mund ta mbështesin për gjëra suksesshme, jo për gjëra budalli që të mbështesin djalin. Tani fillon shane vërtet me një familjar të mi, kot pa lidhje fare. Nuk e di se çfarë prindërsh janë. Nuk e kuptoj fare. Çfarë prindër, vetë edhe bën dhe denoncim se kot pa lidhje fare. Nuk e di, nuk e di. Edhe janë gabim edhe bën dhe denoncim, që nuk kanë asnjë lloj lidhje me këtë pjesë. Se këta prindër kanë mbajtur mbesën tuaj në shtëpi për një vit. Po, Dhe po, sido po, që është të jetë, një nënë arrin ta kuptojë djalin dhe të dashurën nëse janë përdorues të lëndëve narkotike, sjelljet e tyre janë të qarta për të kuptuar që janë përdorues të drograve të ndryshme. Domethënë ata nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie që kur vajza humbi dhe gjithë këto gjëra që i paska ndodhur? Nuk, ata nuk mbajnë asnjë lloj përgjegjësie. Ndërkohë që e ëma akuzon gjithmonë, nuk e di për çfarë arsye, ndërkohë që djali i tyre është në borxh, ndërkohë që merr lëndë narkotike, edhe kur flet me familjarët e vajzës, e akuzojnë sikur vajza tani i ka vjedhur në shtëpi këtyre, edhe vërtet ishte kjo gjë që vajza të kishte vjedhur në shtëpi, nuk është nevoja të hapësh fotografi apo video dërgosh nëpër familjar. Mënyra më e thjeshtë, shko bëj denoncim. Kjo është e gjitha, ndërkohë që ti e ke pasur në shtëpi vajzën, kupton? Por pse? Nuk është e nevojshme. Nëna dhe babai i të dashurit akuzojnë mbesën tuaj 17 vjeçare që ajo përpara se të ikte i ka vjedhur, por çfarë ju ka vjedhur sipas tyre? Ashtu i thotë i ka vjedhur në shtëpi lek, i ka vjedhur flori gjëra. Nuk e di, nuk e di. Ndërkohë që ka tani një vit, tani që u largu vajza të thonë këto fjalë. Pse s'i tha më përpara këto fjalë ajo? Që ndërkohë që vajza kishte një vit. Nuk e di, është diçka për t'u habitur, nuk e di, nuk jam shumë kështu jam. Nuk e di se ça familjarësh janë, ça nëne, ça babai është. Për çfarë e kanë denoncuar mbesën tuaj? Për pjesën e vjedhjeve të parave dhe florinjve? Nuk ka denoncuar familjar tani, sikur nuk e di se ça është bërë tjetër me diçka një fotografi të vajzës vet. Edhe atyre nuk e di se nga ana pjesë familjarëve të mi nuk ka ndodhur diçka e tillë që të kenë bërë se, sepse unë flas rregullisht edhe i di shumë mirë gjërat, edhe i kam thënë që le të bëjnë ata fotografi, le të ngarkojnë në ato rrjete sociale, ju s'keni punë, edhe tani nuk e di se kush është bërë, a tani e kanë bërë për vet si person se ka bërë shumë gjëra si person vet t'u duket gjëja sikur s'është ai, Ka ngarkuar një video të vajzës vet nuk e di edhe ça budalliqesh kanë thënë për vajzën. Saimir, pra ideja është kjo. Edhe kanë bërë denoncim ata. Ideja është kjo që meqenëse Rexhino, i dashuri i mbesës tuaj, ka postuar fotot dhe videot kur ajo është abuzuar seksualisht nga persona të panjohur në Greqi dhe ata tani pretendojnë se videoja e vajzës së tyre, e motrës së tij më saktë, është hedhur nga vëllai juaj. Po, po. Po, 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 është hedhur nga nipçja, nga vllai, që është diçka që nuk është, nuk ka ndodhur fare kjo gjë. Nuk është, është një shumë më sigurt kjo gjë që nuk ka ndodhur nga ana jonë kjo gjë. Nuk ka ndodhur. Dhe unë uroj që ju mos ta ktheni me të njëjtën monedhë, sepse nuk zgjidhen kështu po. gjërat, pavarësisht se me mbesën tuaj historia që nga goxha, goxha e dhimbshme. I dashur Saimir, përpara se të ndodhte kjo pjesë e videove që tashmë akuzojnë dhe vëllain tuaj, nipin tuaj që edhe ata po postojnë foto dhe video nëpër rrjete sociale për të degjeneruar familjet, se janë shumë të rënda këto, sinqerisht, ë, ka mundur ndonjëherë vëllai juaj të shkojë si një burrë dhe të flasi me babain e të dashurit të vajzës? Sepse ata e kanë ditur që janë përdorues të lëndëve narkotike. Dhe një përdorues i lëndëve narkotike mund të arrijë dhe në pikën ku kanë arritur. Po, po, është e vërtetë. Çfarë kanë folur? Çfarë kanë thënë të rriturit flasim prindërit? Vllai, vllai nuk ka shkuar asnjëherë sepse arsyen ia ka lënë shtetit në dorë, ndërkohë që ka bërë denoncimin edhe nuk është ngatërruar me. Nëpër telefona kanë folur, po ato nuk sqaron as nëpër telefon ajo. Nuk sqaron fare se fillojnë e shajnë e bërtasin çdo gjë. Edhe nuk ka shkuar vëllai ndërkohë ke familjarët e tyre. Kanë folur nëpër telefona deri aty ja, se ndërkohë që është bërë dhe denoncimi, edhe i kanë lënë gjërat më aty, i ka thënë dhe shteti s'keni punë fare me njerëzit, do merremi ne me këtë punë. Ka kjo gjë, vëllai nuk ka ndërhyrë më me këtë pjesë. Ia ka lënë shtetit për momentin. E qartë, pra nuk kanë mundur që të flasin dhe të sqarohen dhe të shpjegohen për këtë situatë si prindër që janë të rritur dhe të menaxhojnë fëmijët që. Mund të hyjë në rrugën e gabuar. Saimir, por mirë, dua të ndalem pak tek momenti kur mbesa juaj u gjet nga policia pas një jave, pas një jave që ajo ishte zhdukur. Ajo u gjet në rrugë e vetme, por ka treguar në polici vendin se ku ishte mbajtur, në ishte strehuar ku, në një banesë, në hotel, ku e kishin mbajtur vajzën? Vajzën e kanë mbajtur në një banesë, po mbesa nuk e dinte me saktësi se ku ishte, sepse vajza nuk e njeh zonën andena e kishin çuar. Edhe nuk e dinte me saktësisht, po çdo gjë që ka përjetuar ja ka thënë gjitha policisë. Ja ka thënë gjitha. Çdo pyetje që i kanë bërë edhe policia ka thënë gjitha si ka ndodhur edhe ngjarja. Çdo gjë. Është abuzuar nga një apo shumë persona? Nga shumë persona, nga shumë persona. Tmerrshme, e kanë Janë dhe me video që i dërgojnë dhe me video. I dërgon i dashuri, ish i dashuri. Vetë, dërgon nëpër familjar. Çdo njeri, nuk ka lënë njeri pa dërguar. Kanë filluar njerëzit po marrin telefon, që janë këto gjëra që bëhen, se na i dërgon, se hap adresa fake me emër të familjarëve mi. Kupton? Edhe njerëzit familjarë të tjerë kuptojnë se je, jemi vetë ne që i dërgojmë këto gjëra. Edhe na marrin telefon. E turpshme. Për ditë. Po. Sa e turpshme dhe sa e dhimbshme për atë 17 vjeçare, për atë që i ka ndodhur përpara dy jave. Saimir. Është shumë e keq, është shumë e keq se sepse tani këto gjëra që bën ai, po sikur mbesa ime Të vetëvrasi veten nga këto gjëra, ça i bëhet pastaj? I bie që të fillojmë të vrasim njëri tjetrin pastaj, se kështu vete kjo punë, po nuk u zgjidh. Se ai vazhdon akoma për ditë, atë një avaz ka. Saimir, por policia greke ende nuk ka arritur të identifikojë qoftë dhe një person, a ka të arrestuar për këtë ngjarje, për mbesën tuaj? Akoma, akoma, deri tani akoma. Akoma nuk ka asnjë person. Deri tani. E qartë, dhe ti si një xhaxha? Çdo person, çdo person i njeh vetëm djali, ai i njeh të gjithë. Se në momentin që i dërgojnë video, Të mbesës tim me fotografi, i bie që ai ka kontakte me njerëzit. Edhe bie që ai ai e ka çuar vetë me duart e veta. Kështu është. Por ai përpara vëllait tuaj, babait të vajzës i ka mohuar të gjitha. Po i ka mohuar, po. Por sipas atij këto video si i kishin ardhur në celular? Këta persona nga e dinin që ishte i dashuri i vajzës? Po e dishin, e dishin, nuk e di se nga e dishin, nuk e di me ke persona ka të bëjë ky ja, se unë nuk e njoh personalisht që të them ça njeriu është, por në momentin që i dërgojnë, ai ai dihet që i ka çdo gjë, çdo gjë. Se i dërgon nëpër familjarëve të mi, i dërgon shumë gjëra, edhe mesazhe kërcënuese, tani Edhe je gabim edhe të kërcënojnë i bie çik si keq kjo gjë. Pra, përpos gjithë kësaj gjëje që ka ndodhur, ky person vazhdon të kërcënojë ju si familjar me ato foto dhe video që janë po, të rënda po, për një po. baba, për një nënë, për një xhaxha, për një vëlla, për një kushurir të shikojë ato skena të tmerrshme, se si abuzohet një 17 Po. vjeçare. Po, është e vërtetë. Është. Ti nuk e ke njohur të dashurin e mbesës dhe nuk ke folur asnjëherë. I je shkruar me mesazhe? Një herë vetëm jam shkruar me atë, duke lozur rolin se ishte i fortë. Tani për të fortë nëpër telefona nuk do bëjmë, edhe nga afër tani, po s'e gjeti drejtësia tani se unë kam mbesë. Tani mbesën nuk e lej sikur gjallë në botë, çdo që ndodhi. Edhe burg të jetë për të bërë për mbesën do bëj edhe burg, edhe për të vrarë të jetë për mbesën do bëj për të vrarë, sepse është një 17 vjeçare, nuk është diçka e lehtë, është diçka shumë e rëndë. Unë e kuptoj që je shumë i irrituar dhe të dhemb shpirti, por lërja drejtësisë. Jo vetë. Drejtësia, për momentin unë ja kam lënë drejtësisë deri tani. Tani ai thotë që unë s'do t'ja di as për drejtësinë, kjo është më e keqe. Po s'mori masa tani edhe shteti, po i bie tani të marrin masa vetë familjarët. Me familjar. Se nuk ke ndryshim, nuk ke ndryshim. Nuk ke ndryshim tjetër. Por kur ti shkruajte dhe shkëmbeve mesazhe me personin në fjalë, me të dashurin e mbesës, çfarë të tha dhe çfarë i the? E me tha për një takim, i thash po, me lem një takim, pastaj më fillovi me të sharë, prap nuk i përgjigja me të sharë, i përgjigja fol mirë i thash, sepse jemi njerëz. Nuk foli mirë, fillova dhe unë nga nervat e sipër, po e shasha, po i thosha sa fjalë, siç po më fliste. Pastaj më dërgon një video, duke parë mbesën time, ça të shikoje aty më e sun sytë fare në atë moment, se ta kisha në atë moment nuk e di as vetë se ça do bëja. Edhe pastaj u lodha, u lodha duke shkruajtur, duke kërcënuar, duke më folur budalliqe për mbesën. Edhe i futa një bllok pastaj, nuk ashtu, ja bllokova komplet. Nuk po duroja dot më. E bllokova. Nuk kisha më nerva që të lexoja mesazhet që më shkruante, të dërgonte fotografi e video. Opa. Por mbesën tuaj vazhdon ta shqetësojë ende edhe pse ajo është në Shqipëri? Jo, nuk vazhdon sepse mbesa nuk ka as telefon. Për moment nuk i kemi lënë telefon mbesës. Dhe keni nuk bërë... Kam dhe frikë për mbesën që të ketë telefon dorë, sepse do shikoj dhe ato gjëra që poston, kupton, edhe nuk e di se ça mund ndodhi me mbesën. Nuk e di se ajo është, ajo jeton ke familjarët e mi, atje është, është nena dhe gjyshi vet, e kupton, ça, ato nuk mund të bëjnë diçka për shembull. Ku din t'i vjen mbrapa mbesës, ça do bëj mbesa. Në momentin që mund të shikoj këtilla gjërash mbesa, nuk e di ça mund të bëj. Është e vogël, nga turpi, nga nga çdo gjë. Shikoj veten nga ato gjëra. Pra, ajo nuk është në dijeni që është xhiruar dhe këto foto dhe video janë shpërndarë në internet. Jo, jo, nuk është në dijeni akoma. Nuk është në dijeni. Nuk është në dijeni. Duhet denoncuar menjëherë personi i cili shpërndan këto foto dhe këto video janë shumë të rënda dhe këta persona duhet të jenë pas burgut, pas hekurave. Është e turpshme të abuzosh një 17 vjeçare. Ta drogosh dhe t'i shkatërrosh jetën. Tani një 17 vjeçare tani është është gjë është gjë masakër kjo, kupton? Sepse Nuk e di, nuk e di, jam shumë i shokuar nga kjo gjë, jam nuk e di ça, për momentin ja kam lënë shtetin në dorë. Për momentin, po nuk e zgjidhi shteti sa më shpejt te te pjesë te punë, apo do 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 marr masat vetë pastaj, nuk kam ça të bëj tjetër. Unë e kam besë, nuk e kam edhe një njeri i huaj të ishte, ndodhi të jetë në këto tillash gjërash, prapë do bëjsha diçka, jo mbesa ime më. Saimir, unë jam e sigurt që personi në fjalë që ti akuzove ditën e sotme mund ta ndjeki këtë live dhe nëse nuk e ndjek do e njoftojnë. Live-et e mia ndiqen, sidomos në Greqi, aty ku jetojnë shqiptarët. Kërkon t'i përcjellësh një mesazh? Mesazh. I kërkoj që të ndaloj me tillash gjëra se nuk janë gjëra të mira. Por në në qoftë se vazhdon, nuk e di çfarë të them tjetër. E di vetë pastaj. E di vetë. Kaq, asnjë gjë më shumë. Na le rahat, na le qetësinë tonë, se kemi hallet tona. Asgjë më shumë. Pastaj të veproj si doj. Nëse historia është e vërtetë, kështu siç ti e rrëfeve ditën e sotme këtu në live me Odetën dhe unë dua t'i bëj një thirrje këtij 28 vjeçari nëse është duke na ndjekur, ai paska një motër, ka nënë, ta kthejë njëherë thikën nga vetja dhe të stopojë me ato foto, me ato video të rënda që t'i postojë nëpër rrjete të ndryshme sociale, në TikTok, në Facebook, në Instagram, për të injoruar dhe për të njollosur figurën e një 17 vjeçare të pafajshme. Çfarëdo që mund të ketë bërë një 17 vjeçare, që mund të jetë larguar dhe me dëshirën e saj, është vetëm fëmijë. Dhe uroj dhe shpresoj që ai ta marrë këtë mesazh, ta lërë të qetë, ajo ka nevojë për psikolog, është e rënduar gjendja e saj psikologjike, ashtu siç e tha edhe xhaxhai që nëse një ditë ajo do t'i shikojë ato foto, ato video, gjendja e saj mund të rëndohet. Por nëse ai vërtet i bën këto gjëra dhe zbulohet, duhet ta kuptojë që një denoncim i kushton shumë dhe ai mund të jetë pas hekurave. Dhe në Shqipëri Saimir, po merren masa goxha të rënda dhe është shumë mirë bëjnë për të gjithë personat që shpërndajnë foto dhe video duke kërcënuar Po. Pas hekurave duhet të jenë këta persona. E meritojnë, e meritojnë këtë gjë, meritojnë të tilla personash, meritojnë jo pas hekura, po meritojnë shumë gjëra, tilla që bëjnë këto këto gjëra, tilla personash, nuk e di sepse nga njëri vazhdon tjetri, edhe nuk besoj se nuk i kam parasysh fare çdo gjë që bëhet, edhe në burg përfundojnë prapë, do dalin, do bëjnë prapë të njëjtat gjëra, sepse kanë ndodhur shumë raste që edhe në burg kanë hyrë, kanë bërë në një vit, dy vjet edhe kanë dalur prapë, edhe prapë kanë vazhduar, dhe prapë janë futur në burg. Nuk e di ça bëhet me këto njerëz smurën, se këto unë i quaj njerëz smurën, nuk i quaj njerëz normal. A kupton? Se Nuk e di. Ju keni bërë shumë mirë që vajzës i keni ndruar ambient, e keni hequr nga Greqia, nga Selaniku, aty ajo ka gjithë ato kujtime të këqija, e keni ndruar ambient dhe e keni sjellë në vendlindje në Shqipëri. Duhet të kujdeseni për një psikolog për vajzën, ndoshta t'i rikthehet shkollës apo të ketë në një kurs të dali të aktivizohet, që gjendja e saj të përmirësohet. Uroj të bëhet më e mira për atë vajzë dhe uroj që ky person që ti denoncove ditën e sotme të reagoj, të reagoj dhe të kuptoj se çfarë po bën. Nëse në të tilla situata ne gjithë një thikën do e kthejmë nga vetja jonë, atëherë do e kuptojmë dhe tjetrin dhe uroj që ky person të na dëgjoj ditën e sotme. Inshallah ashtu qoftë, na dëgjoj se nuk di se ça do bëj gjë tjetër pastaj, nuk e di. Të lutem. Nuk e di. Lëria drejtësisë, lëria drejtësisë dhe mos t'i japi mesazhe të rënda i dashur Saimir. Po. Unë të falenderoj që të pata sot në këtë lidhje. Falenderoj dhe unë gjithashtu. Të falenderoj që bëre këtë denoncim, do të jemi bashkë në kontakt dhe me zemër. Lutem që ajo 17 vjeçare të jetë e lumtur. Shumë faleminderit, shumë faleminderit dhe nga ju. Të përshëndes, të përshëndes Saimir nga Tirana. Të përshëndes do. Mirupafshim. Edhe të përshëndes. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Ju falenderoj të gjithëve që ndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite live ora 10 jam me ju me këto histori njerëzore, histori reale, vërtet histori të dhimbshme, siç ishte historia e kësaj 17 vjeçare që urojmë të bëhet më e mira për të. Mirë, takojmë nesër me historinë e radhës. Mirupafshim.